Policia e shtetit vjen në operacionin bregdetyn për lirimin e hapësirave bregdetare të zaptuar në mënyrë të kundërligjshme në plazhin e vendit ton, në plazhin e Velipojës, është proceduar penalisht një administrator subjekti që kishte zënë hapësirën publike me shezlong dhe çadrat e vendosur pa lenë përkatëse. Në njoftimin e shpërndar për mediat, policia e shtetit njofton se specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Shkodër dhe stacionin e policisë Velipojë në vend të kontrollojnë të gjithë vijnë bregdetar në territorin e Velipojës, kanë evidentuar dhe proceduar penalisht shtetasen DH 50 vjeçë banusin e Velipojë gjatë kontrollit ushtruar gjatë vjes bregdetare Velipojë u konstatua se kjo shtetëse kishte zënë hapësirën publike duke vendosur shezlong dhe çadra pa lenë organeve kompetente. Deri tani në dy ditë aksionit janë kontrolluar 46 subjekte në të cilët janë hequr rreth 60 shezlong dhe 30 çadra. Policia bën me dije se operacioni vjen pa probleme.